Gjatë takimit me banorët e Gostilit, kandidati i Partisë Socialiste Safet Gjici deklaroi se Gostili ka hyrë në rrugën e zhvillimit dhe projektet do të vijojnë edhe në mandatin e dytë. Investimet që do bëjmë në Gostil, pa diskutim që do japim vlerë të shtuar Gostilit, jo vetëm ndërhyrje në fasada, kanalizime, lulishte, por trotuarin për cilin e kemi premtuar dhe do e lidhim lagjen e Gostilit, i është hapë rruga tashmë investimit të madh, edhe nuk janë pak, janë 600 e sa milion lekë që do futen për me ndërqim, me rrugë, me kanalizime, me trotuare deri në qytet. Është më pak të që më bëjmë për Gostilin, e kemi filluar tashmë dhe nuk do të ndalojmë deri si të mbarojmë të gjitha punët që ka kjo lagje. Unë ju kërkoj njësisht të gjithë banorëve të fshatit Gostil të bashkohemi gjithë bashkë, pa dallim politik. Të vazhdojmë këto projekte zhvillimore të ecin përpara. Vetëm përpara slogani jonë dhe kur mbrapa. Mos shkojmë kur mbrapa sepse kemi filluar në fakt ta zhvillojmë Kukësin. Nuk e thomi vetëm ne, e thonë dhe demokratët e mirë, e pranojmë për ishtë vërtetës që është borë ndryshimi madhë, por natyrisht ne do të punojmë gjithë bashkë të mbushim me një tjetrit me fakte e prova. Jo nga njështë rasi që kanë njështë të tjere, brej vitesh në Kukës dhe s'kanë borë një vepër të mirë publik. E ne jemi këtu për ndorirë në usjes, në Gostil, që realisht kemi probleme me usjes në Gostil. Dhe ne kërkojmë të gjithë dhe bashkomi bashkë, pa dallim politik, të votohet puna,